përfunduar protesta, në fakt është mbyllur. Po, protesta nisi në pjesën jashtme të parlamentit, ku qytetarët pasi patën disa tension me policinë, pritën aty deputetët të cilët u bashkuan më pas në këtë protest, e më pas shkuan drejt, drejt rrugicës Mustafa Matohiti, ku edhe Zoti Berisha banon. Në këtë protest u bashkua dhe Zoti Bardhi dhe deputet të tjerë të mbështetës të grupimit të ti, të cilët nuk kanë qenë në asnjë moment, në asnjë ditë në proteste në rrugicën e shpresës, siç quhet nga demokratët, por Zoti Bardhi, edhe pse parashikoi që të mbajnte një fjalë para deputet, para qytetarëve, sërish nuk prononcua, por dha vetëm një përgjigje për mediat që tashmë Partia Demokratike është e bashkuar jo vetëm grupi parlamentar, por e gjithë Partia Demokratike. Tashmë pritet vendimi i radhës i demokratëve nëse të ketë mbledhjet e radhës të grupit në selinë e Partisë Demokratike, ku është kërkuar prej shumë javësh nga deputetët e rithemelimit që mbështesin Zotin Berisha, por kjo gjë nuk ka ndodhur pasi tashmë aksioni parlamentar zhvillohet në parlament dhe nuk ka mbledhje dhe takime të Gazmend Bardhë dhe deputetëve që mbështesin atë në selinë blu. Do të shpritet në ditën e vijim nëse do të ketë një ndryshim të qëndrimit në këtë sens, pasi Zoti Bardhi tha që tashmë partia është e bashkuar, një bashkim ishte edhe sot një prej pjesë. Po. Përveç Bardhit kanë qenë dhe deputet të tjerë të grupimit të tij, le të themi, Nalbati, Darsula, Lëfter Gështenja, deputet të tjerë, le të themi, të cilët janë në linjën e Gazmend Bardhit, kanë qenë dhe ata në protestën e sotme? Ishte një në protestën para parlamentit ishin të gjithë deputetët e Partisë Demokratike. Përveç Zotit Berisha. Te rruga e shpresës. Po. Pati një shkëputje të tyre, disa prej tyre nuk erdhën te rrugica e shpresës, por pjesa më e madhe deputetë që mbështesin Zotin Bardhë ishin të pranishëm bashkë me të, siç ishte Dashnor Sula, deputeti tjetër Samir Korreshi, dhe Dhurata Çupi dhe deputet të tjerë. Ishin një pjesë e madhe deputetëve që mbështesin Zotin Bardhi. Mund të përmendim Zotin Gjek Marka që nuk mori pjesë nga ajo që mundëm të shohim as në protestën jashtë parlamentit, por dhe në protestën të rrugica ku banon Zoti Berisha. Mirë, atëre protesta ka mbaruar? Po, protesta përfundoi, ishte njoftimi që u tha nga organizatorët e kësaj proteste, do të jetë sërish ditën e nesërme, të gjithë do të mblidhen në orën 18 poshtë banesës Zotit Berisha. Mirë, Anesi, falenderoj shumë për përcjelljen e këtyre informacioneve. Ka mbaruar kështu e gjithë protesta, edhe ajo përpara parlamentit, edhe protesta poshtë banesës së Sali Berishës. E riktheksoi edhe një herë për herë të parë sot grupimi Gazmend të Bardhit, ai vetë dhe deputetë të tjerë, Dashnor Sula, Lefter Gështenja, Dhurata Çupi, Bledion Albati, të gjithë kanë qenë sot në protestën tek rruga Mustafa Matohiti, ajo e cila është pagëzuar ndryshe nga demokratët si rrugica e shpresës, poshtë shtëpisë së Sali Berishës.